Domethënë zgjedhje. Janë pyetje. Okej. Çka është një më dëmshme ose më dobishme për Kosovën? Në se ju sigurisht do të bëni ato që mendoni që është më dobishme për Kosovën. Okej. Patjetër gjithmonë. Nëse ju do të jeni key maker, domethënë e qeverisë ardhshme. Patjetër që gjithmonë kemi mendu edhe kemi vepru si pas bindjes tonë të mirë të Kosovës. Edhe para se më bo shtetë edhe para se më shliru. Shumica dërmuese për njash. Edhe ju. Oshtë të vërtet. Pytjet jënë te për sugestive, neq. Ti po më thu mu, ama për para shkon me listën sërbska me vetëvendosjen. Unë po thëmë, nëse zgjedhja është kjo, po normal që unë shkoj me vetëvendosjen, po kjo zgjedhje nuk ka me ndodhë kurra, di pse? Se nëse jemi ne, vetëvendosja dhe lista sërbska, janë naja vetëvendosja i fitojmë zgjedhje dhe s'kem nevoj pra tjetërën. Jo, jo, janë edhe për LDK-ja, po mi mirë, po dikush ka me i fitu zgjedhje. Po për listën sërbe, ju dhe LDK-ja, edhe minoritetet. O, ma bone pytjen lem përgjezhën atë, mësë ma përgjezhën dhe jërëse e ndëgjova pytjen. Dikush ka me i fitu zgjedhje në Kosovë. Ka me qeni parë, për ta zonë. Qa është rena, është me dalë edhe me thonë, unë nuk bëj koalicion me listën sërbska, me jalyb votat kur duhen, me i pasën qeveri, a petë me dalë me thonë, unë koalicion s'kom bu. Nuk banë kështu, së është absurditet, edhe fminore te për e në to, që thojmë na ku i përdojnë me jasi. E dim që kanë bo, nuk duhet me bo kështu, nuk duhet me rajt, nuk duhet me rajt kështu. Vetë vendosjes kur ju ka desht lista sërbska, e ka pasë mrena. Mosharoni, ju ka desht me i zjedhë institucionet, po pra, se i shku në zjedhë e prapë. Kur ju ka desht e ka marë, i ka marë në institucionet, i ka pasë ministra. Po dhe ke jo nuk kom në nënshkru. E që i ka tjetërën me alyb votat, se i vyjke për diqka, e dini për çka ju vyjke, marja a Zotit, edhe dhe ke jo koalicion s'kom, po unë shefën te me e që i me foli me to. Dicysh, me radoj qiqin. Qëni, veç me rajtë zbën. Politika është diqka normale që botë në botë, to ne dinë që është shumë triki, është shumë e komplikume, shumë e koklavit, po nuk bënë bashkështu me rajtë, dhe nuk bënë munis prej asojtë pares që tha, nuk është me rëndësi që është vjenë në pushtet. Nuk bënë ashtu. Ajo është mafi. Tjetra që duhet me ditë nga kur flasim për vota, është ajo që unë e besoj, në fakt nuk besoj, jom i bindun, është që nuk jemi të folë për cunga, që i ka marë disa albini edhe disa i kanë tjertë. Jemi të folë për njerës, cilët mrena një viti e kanë ndru menën. Shumë e kanë ndru menën. Për njerës cilët e ndrojnë menën. Më thonë jemi të folë me qenje racionale, me njerës që kanë mendë, jënë të menë qëmë. Edhe nëse dikush më dhëtë po albini i ka marë votat në 2021, nuk i ka në gjepë, për shkak se nuk i ka shti krejt njerëzit në gjepë që ju ka marë votën. Ju ka marë votën për një mandat. Edhe na duhet me punu, me ju ndru menën. Krejt që ka ju më të bohë në sonte, është edhe me ju ndru menën. Me ju thonë që ty kënirë ju ka premtu 1, 2, 3, 4, 100, nuk e ka bo asë një. Që ka që? Ju kini pas drejt me i besu. Se cili qytetari Kosovës ka pas drejt me i besu, së është drejt e ti me i besu diku e diku një që. Spa jua i ka besu, se se djena votu. Mund duhet sot me i thonë, tregom prej atyne që atë ka thonë, që ka bo. Shumë thjeshtë. Dy pytjet e fundit Matoshi dhe Gash. Hajtë Matoshi, shkurtimisht po të lutëm, edhe të androjmë temën që të... Sepse kemi një rezultat, kemi një rezultat Maqedoni nga zgjedhjet, si lajmë. Interesant, po, ajo ka do dhe pytjë. 25.000 vota, 20.000 vota ishte për para Bujar Osmani. Po normal. Me 7 e diska përgjën. Sondajë me njëve që shumë në mojë ti, është shumë normal. Po, qëtër të imë është kjo, kishë me thonë blejimi këtë vasë. Na, disa nga na, e kemi përmend faktin që Kosova të gjitha vendimet, marrëveshjet, ndërkombëtare, që në marrë namën të Kosovës, i ka pranu një anshëm kur s'ka humbë. Ndërka që sot, presidenti Osmani erë të na. Të kushtë e ju? Të na cilët kemi avoku për qëtë qështje, që me i pranu, me i zbatu marrëveshjet. Unilaterisht. Një anë shumë dhe tash, ja ku na zbuloj natën, zoti Haradina.